Kreti në Fir, bashkëbisedimi me qytetarët atje nga Partia Socialiste e ka fjalën tani drejtuesi politik i qarkut të Firit, zoti Gramoz Rruçi, ndjekim. Pandemin që shqiptari i fundit të vaksinohet një ditë para qytetarit fundit në Gjermani, në Francë, në Itali apo në Greqi. Betejën nuk e kemi ata. E kemi që reforma e drejtësisë do bitiset, si që është nisur, apo do vidhiset në qoftë se lartë qoftë. Kthehen ata. Dhe të vim konkretisht këtu ku jemi. Betejën e kemi në zonat rurale. Do asfaltojmë dhe fshatin e fundit. Betejën e kemi kanalet e para, dyta dhe treta do t'i qëjnë të metri i fundit. Betejnë e kemi jo me ata, po ujnë në parcel do t'ja qëjnë dhe fermerit fundit. Betejnë e kemi që gjithë fermeret brënda këti mandati dhe gjithë zona rurale do marrë certifikatën e tokës dhe të shpis. Betejnë e kemi që energjia elektrike ashtu si kurse u mundësua brënda këti mandati që të vi 20 kV në qytetin e Fierit, do të bitiset në gjithë teritorin e qarkut Fierit si që duhet. Betejën e kemi që kur herda unë për të parë në Fier, qytetarët Fierak mirin maksimumi 1-2 orë ujë në ditë. Brënda këti mandati do i qojmë ujë 24 orë ujë të pishëm gjithë bashkisë Fierit dhe gjithë qarkut Fierit. Kështu mund të vazhdoja gjatë për betejën në fushën e arsimit, ku kemi nisur një tokë gjërash, që nga infrastruktura e shkollës, na fshati më i largët drejt e Universitetit Tiranës, në ati që kemi nisur që kalamajt në arsim në detyrueshëm të marrën librat falas, që tekstet dhe programet e tyre të jenë njësoj si bashkëmoshatarët e tyre europian, që mësuesit të jetë më i vlerësuar pasi ka të ardhmen e fëmijëve të nipërve të mbesave tona, të njëjtën gjë me shëndetësinë që qena qendra shëndetësore me largët dertë simboli elitar i spitalit Fierit që përurohet në mes këti muaj dhe ky është muaj i pajisjes me teknologjinë më të lartë dhe që ky spital të shoqërohet gjatë këti mandati mundësisht edhe me krijim në një universiteti mjekësie ku të nxjerrë mjekët dhe i fermerët e të ardhmes. Pra, kështu, mitë e mi mund të vazhdoja gjatë, që betejnë nëse kemi me ata, ne betejnë e kemi me këto halë, me këto probleme, me këto shqetësime, që ka gjithë qytetar shqiptar dhe bashkë me ta edhe qytetarët Fierak. Pra, nësë jemi si ata, jemi ndryshe, këto janë problematikat që kemi ne për të vazhduar të shtresa dhe kategori socialet të ndryshme, që kemi filluar me fëmijën e përsalindur, me bonusin me 400.000 lek, që do të vazhdojmë gjatë këti mandati për fëmijët 1-6 vjeç, për gjitha të familje që s'kanë mundësi të qojmë qërë dhe në kopësh duke dhe në bonusin 100.000 lek, e kështu me radhë për të shtresa sociale për të arritur minimumin jetik pagë në 300-400.000 lek dhe për të hequr çdo taksë mbi këtë pagë, për të vajtur tek mosha e tretë e cila është më e sakrifikuara për arsye se ne e gjetëm në 13-ën punonte 0.9 asnjë i plot dhe merrte pensionje, arritëm të aqonin me 1.3
me një, dhe sigurisht normalia do të ishte që të kontribuonin 3 e pension të merte një. E pra jemi këtu që edhe për këtë shtresë e kategori sociale, në këtë mandat të jetë një 5% çdo vit plus bonusin e fundit vitit. Kështu mund të vazhdoja gjatë për të arritur në përfundimin që këta jemi ne, ne themi atë që bëjmë, bëjmë atë që themi, kurse ata kalojnë me 100, 200, 300, 500 makina po deshët, mes për mes në lushja në fjerë, veç ndotjes akustike, edhe ndotjen me pandemin, pasi me drejt ka thënë Kryeministri Rama që me sa duket ata janë për të infektuar, ne jemi për të vaksinuar, kështu janë darë, gjerat. Prandaj është misioni ynë që t'i fitojmë këto beteja, jo me ata, por me këto probleme, me këto halle, me këto shqetësime. Dhe unë kam bindjen që i gjithë qarkufjerit do t'i kuptoj dhe do t'i vlerësoj si shduhet, dhe kjo do të reflektohet në pjesëmarrjen e tyre në votime dhe në realizimin e atij objektivi që ne kemi në qarkun e vjerit prej 11 mandatesh. Siç e kam thënë dhe në takimet e tjera dhe siç do të vazhdoj ta them deri në datën 25, unë që jam ngarkuar këtu së bashku me ekipin që kanë ngarkuar Partia Socialiste, nuk jemi për nxjerrë veten tonë deputet. Jemi për plotësuar numrin e mandateve që i duhet majorancës 21-25 për t'i quar këto programe dërin fund. Prandaj ajo i do kërkoja, në ratë parë shpjesmarja, në ratë dytë mos harrojmë që numri 12 është vendimtar. Pamarsi se kodi ka ndryshuar, që mund të votosh edhe për një nga kandidatët, por nuk ka rëndësi edhe në qoftë se zvoton asnjë, do të thotë ke shprehur vullnetin tënd. Pra je dakord me atë renditje që ka bërë subjekti politik, pasi si thash që ne jemi për të jemi ngarkuar në qarkun e fjerit për të plotësuar këtë objektiv që mandatet e fjerit të jenë vendimtar në krijimin e atij korumi të asaj majorance që duhet pas 25 prillit. Unë kam bindje dhe besim që edhe në emrituaj t'i premtoj dhe njëherë kryetarit partis që në nderon me pjesëmarrjen e tij sot, se fjeri si gjithnjë, si qarku socialist, do të vijë me objektiv të realizuar në datën 26 prill, që do të dalë edhe rezultatet e zgjedhjeve. Faleminderit, lejoni që t'i jap fjalën kryetarit. Shumë faleminderit. Më